Mirëdita të gjithëve të nderuar televizionistë nga edicioni orës 15, pas pak në lajme do të ndiqni. Investimet e huaja do të jenë prioriteti i qeverisë në mbledhjen e Këshillit Ekonomik. Shifra prej 1.5 miliardë euro për kryeministrin Edi Rama duhet të kaluar dhe vendosur objektiv 4 miliardë euro. Ai u shpreh i gatshëm për mbështetje edhe ndaj biznesit. Reforma zgjedhore do të jetë prioriteti grupit të punës së kuvendit të Shqipërisë të përbërë nga përfaqësues nga opozita dhe majoranca. Tre anëtarët e opozitës dhe tre të majorancës do të bashkëpunojnë për të miratuar ligjet me shumicë të cilësuar. Ish-ministri Ilir Beqa angujohet në SPAK dhe lexon fashikujt e dosjes hetimore pa pagesë. Avokati i tij tha se dosja e sterilizimit për të cilën është i pandehur ju ofrua nga prokuroria kundrejt një shumë parash të papranueshme. Bien me 20% kuota dhe specializimeve në mjekësi, Universiteti për këtë vit akademik ka miratuar 270 kuota në ulje, janë dhe kuotat e mbuluara nga Ministria e Shëndetësisë me 27% në krahasim me vitin e kaluar. Presidenti Rus Vladimir Putin paralajmëron se ushtria e tij do të rrëzojë avionët F-16 nëse fluturojnë në hapësirën e Ukrainës. Kreu i Kremlinit deklaron se Rusia nuk do të sulmojë vendet e NATO-s. Njohim tani më gjërësisht me materialet e përgatitura në mbledhjen e Këshillit Ekonomik Kombëtar. Kryeministri Edi Rama tha se synimi i shtetit shqiptar është të rris investimet e huaja deri në 4 miliard euro. Teksa foli për politikat mbështetëse ndaj bizneseve, kreu i qeverisë njoftoi se Shqipëria do të ketë dhomën kombëtare të biznesit, ku secili prej subjekteve do të ketë detyrim të regjistrohet. Rritja e investimeve të huaja në vend ishte synimi kreut të qeverisë shpalosur në takimin e radhës në Këshillin Ekonomik Kombëtar. Pritshmëria është që vlera e këtyre investimeve të shkojë deri në 4 miliardë euro. Pa diskutim që ne kemi potencial për një rritje të mëtejshme të investimeve të huaja dhe synimi është të ngjitemi në 2, në 2.5, në 3, në 4 miliardë. Teksa foli për politikat mbështetëse ndaj bizneseve, kreu i qeverisë njoftoi se Shqipëria do të ketë dhomën kombëtare të biznesit, ku secili prej subjekteve do të ketë detyrimin të regjistrohet. Pa i u hequr askujt të drejtën që të bëjë çfarë organizimi të dojë në punë e tij, duhet të imponojmë detyrimin që e regjistrimit në dhomën ekonomike kombëtare, siç e kanë të gjitha vendet demokratike për hir të vërtetës. Sipas guvernatorit të bankës Gen Seiko, Shqipëria ka ecurin më të mirë të kreditimit në rajon. Niveli i kreditëve të këqija, kreditëve për probleme ka rënë nga 25% në 4.7% së fundi dhe praktikisht ecuria e kreditimit është e mirë, pra ne kemi një rritje kreditimi në nivelin e 10% mbi bazë vjetore, mesatarisht flas për vitet e fundit. Qeveria pritet të miratojë gjatë javës së ardhshme detajet në lidhje me instrumentin e garancisë sovrane për sektorin e industrisë përpunuese fason. Reforma zgjedhore do të jetë prioriteti grupit të punës në kuvendin e Shqipërisë të përbërë nga përfaqësues nga opozita dhe majoranca. Tre anëtarë të opozitës dhe tre të majorancës do të bashkëpunojnë për të miratuar ligjet me shumicë të cilësuar. Pas marrëveshjes mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, është konstituar këtë dente grupi i punës në Komisionin e Ligjeve, i cili do të shërbejë për dialogun mes palëve për ligjet që kërkojnë shumicë të cilësuar votash në parlament. Grupi i punës i përbër nga 6 anëtarë, 3 të opozitës dhe 3 të majorancës, në mbledhjen e parë listuan disa nga çështjet mbi të cilat do të punohet në mbledhjet e ardhshme, ku prioritet mbetet reforma zgjedhore. Demokrati Uerd Bylykbashi thotë se përparimi i punës për zgjedhoren është vetëm çështje e vullnetit politik. Gjithmonë reforma zgjedhore ka qenë çështje e vullnetit politik. Nëse do të ketë vullnet nga majoranca, sigurisht angazhimi unë është i plot. Do të përcaktojmë dhe ekspertët e palëve në mënyrë që kjo punë të jetë plot jo vetëm në aspektin politik, por edhe teknik. Damian Gjiknuri u shpreh se në këtë grup pune mund të bëjnë propozime për reformën zgjedhore edhe deputetë të tjerë, të cilët nuk janë anëtarë. Në këtë grup pune janë të përfshirë edhe deputetë të tjerë nëse dëshirojnë të marrin pjesë për çështjet e caktuara, për të pasur opinionin e tyre. Do të thotë çdo deputet
i kuvendit Shqipëris, aq më tepër ata që përfaqësojnë rryma apo forca politike, janë pjesë e këtij grupi. Gjiknuli pranon dështimin e komisionit për reformën zgjedhore, ku ishte bashkëkryetar. Komisioni e mbaroi afatin, nuk arriti gjë, tash disa mund ta quajnë dështim, disa mund ta quajnë mosrealizim, kjo është çështje sematike gjyqësore. Partia Demokratike drejtuar nga Basha refuzoi që të ishte pjesë e këtij grupi pune, dhe pse grupi parlamentar i Partisë Demokratike i ofroi një vend. Në këto kushte, opozita caktoi si antare të tretë deputetën Dhurata Çupi. Ishë Kryeministri Sali Berisha ka përkujtuar 15 vjetorin e antarësimit të Shqipërisë në NATO në përmjet një komunikimi online në aktivitetin e organizuar nga Selia Blu. Berisha theksoj punën e bërë nga Partia Demokratike për antarësimin e vendit në Aleancë. Partia Demokratike organizoi një aktivitet për të përkujtuar 15 vjetorin e Shqipërisë në NATO, nga kur i solli edhe një herë në vëmendje përpjekjet e vendit tonë për të qenë pjesë aleancës. Në këtë aktivitet mori pjesë online edhe ish kryeministri Sali Berisha, i cili tha se antarësimi në NATO në vitin 2009 u bë për shkak të kontributit të Partisë Demokratike kur ishte në opozitë dhe më pas kur drejtoi qeverinë. Sapo u ngrit në këmbë, sapo u themelua, Partia Demokratike shpalli se antarësimi i Shqipërisë në NATO do të ishte objektivi i saj pandryshueshëm. Procesi i antarësimit të Shqipërisë në NATO ka qenë një proces kompleks i reformave të gjithanshme. Nuk antarësohej dot kur pa një demokraci funksionale. Berisha tha se Partia Socialiste ka mbajtur qëndrime kundër NATO-s që në vitet 90, ndërsa akuzat nuk i kursehu edhe për kryeministrin Edi Rama. Edi Rama urdhëroi zhduken nga të gjitha institucionet e flamurit të NATO-s, vetëm e vetëm se kjo ishte një arritje e paarzve të ti. Sot, mendoj se në rafshin politik, Shqipëria nuk plotëson më kriteret politike për qenë antari këti i kësaj aleance. Në kuadër të 15 vjetorit të antarësimi në NATO, në selin e Partisë Demokratike, u vendos edhe një baner prej 23 metrash. Ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj ndodhet në ambientet e prokurorisë së posaçme. Për më shumë informacione do të shkojmë në lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren tonë Glidona Daci. Përshëndetje Glidona nga SPAK si gjithmonë. Atëherë është ngujuar praktikisht ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj në mjediset e SPAK, që prej çfarë ore ndodhet aty ai, sa do të qëndroj, sa është volumi i kësaj dosjeje që duhet të shqyrtoj. Përshëndetje Anita, duhet theksuar që Ilir Beqaj ka hyrë në dyert e prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, shoqëruar nga avokati i tij që prej orës 9 të mëngjesit, pra më shumë se sa 6 orë që ai po qëndron në dyert e SPAK në zyrën e prokurorit Edvin Kondili, aty ku është dëlexuar të gjitha fashikujt e timor të kësaj çështje. Sipas informacioneve që un kam, përposa edhe deklaratës që bëri vet avokati i zotit Beqaj Ermal Lizeri kur doli nga dyert e SPAK-ut për të pushuar, të paktën në komunikimet që kanë pasur në burime brenda SPAK-ut, më është konfirmuar që çështja e sterilizimit, pra koncesioni i sterilizimit të shindar në 600 fashikuj, është një dosje të tetë voluminoza dhe kërkon kohën e nevojshme për të studuar dhe për të analizuar në mënyrë të detajuar. Ajo që në fakt bën përshtypje se Ilir Beqaj ka ardhur pikërisht në ditën e fundit për të bërë leximin e dosjes, ndërkohë që nga ana tjetër pati edhe një betejë gjyqësore kur kërkonte që të merrte të gjithë materialin e plot sa i takon kësaj çështje, ta fotokopjonte ose t'i jepej nga ana e prokurorisë së posaçme, gjë e cila sipas prokurorisë duke qenë se do duhet të skanohet e gjitha nga e para, ka një kosto në para dhe sipas avokatit të zotit Beqaj, gjithë fashikujt e timor të koncesionit për sterilizimin e seteve kirurgjikale kushtojnë 10 milion ose 1 milion lek të reja ose 10 milion lek të vjetra, dhe në total për të gjithë personat të cilët janë të pandehur sa i takon kësaj çështje shkon gati në 90 milion lek të vjetra. Gjithashtu nga ana tjetër duhet theksuar që nesër është afati përfundimtar kur prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar do të dorëzojë dosjen zyrtarisht në dyert e gjykatës, dhe pas dorëzimit të dosjes në gjykatë kanë një
fat prej 10 ditësh a fakt të cilin e ka avokati që në mënyrë që të bëj prapsi me sa i takon kësaj çështje, pa çështje së sterilizimit të seteve kirurgjikale, ndërkohë që avokati i zotit Beqaj tha se do të qëndrojnë në ambientet të brendshme të spakut për të lexuar fashikujt timor aq sa do të jetë nevojshme ose aq sa ata do t'i lejojnë. Se sa do t'i lejojë prokurori çështjet të cilit të qëndrojnë në zyrën e tij dhe të lexojnë fashikujt timor të çështjes së sterilizimit apo të qëndrojnë edhe në sallën e mbledhjeve të prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në mënyrë që të bëhet edhe leximi i fashikujve timor, kjo nuk dihet, do të përcaktohet nga vetë zoti Beqaj derisa ai të ketë mundësinë për të lexuar dhe për të studuar dhe më pas do të dalë nga dyert e spakut për t'u larguar, sepse gjatë ditës së nesërme dosja do zhdohet zyrtarisht në gjykatë dhe automatikisht kalon në dyert e gjykatës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe zoti Beqaj do të ketë afatin e gjykatës për të bërë prapësimet e tij, por nuk do të ketë mundësinë të shqyrtojë më me detaje dosjen e tij morën në ngarkim të tij. E qartë, deri në çfarë orë është e hapur prokuroria e posaçme? Duke që orari zyrtar është ora 16:00, por duhet theksuar që përgjithsisht prokurorët e prokurorisë posaçme për shkak të çështjeve apo të hetimeve që ata kanë në përduar qëndrojnë deri në orët e vona disa prej tyre në dyert e prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Administrata qëndron her pas here deri në orët e vona. Personat kur të cilët janë thirrur për t'ju marrë deklarime shumë herë qëndrojnë deri pas orarit zyrtar, por vetëm gjykata nuk funksionon pas orarit zyrtar, pra është detyruar të ndërpresë shqyrtime gjyqësore, ndërsa në prokurori puna vijon pas orës edhe pas orës 16 për çështje sensitive, por do të shohim nëse nga ana e prokurorëve të SPAK-u do t'i lejojë jot pak se zoti Beqaj edhe kur është thirrur për të dhënë shpjegimin në cilësinë e personit që ka DNI për çështjen e koncesionit të sterilizimit të seteve kirurgjikale ka qëndruar në dyert e prokurorisë posaçme deri në orën 19:40 minuta. E qartë. Të falenderoj për momentin atëre Glidona për informacionet që na personin të lidhet drejt ishim me gazetaren Glidona Danci pra prej orës 9 të mëngjesit të sotëm ish ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj ndodhet në mjediset e prokurorisë së posaçme duke lexuar aktet e dosjes hetimore janë rreth 600 fashikuj. Ndërkohë që do të vijojmë me të tjera materiale të përgatitura, ambasada amerikane ka publikuar dëshminë e gjyqtarit që tregon se është kërcënuar nga krimi për shkak të vendimeve të saj. Ndjekim kronikën. Gjyqtarja Saida Dolani është përzgjedhur nga ambasada amerikane si shembull i gruas së jashtëzakonshme që ndryshon botën dhe na frymëzon për të treguar historinë e saj në kuadër të muajit të historisë së gruas. Ajo mban postin e zëvendës kryetare së apelit të gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar me kompetencat e kryetare së kësaj gjykate. Në moshën 24 vjeçare, Saida Dolani vendosi të bëhej gjyqtare për të kontribuar në krijimin e shtetit të së drejtës pas diktaturës. Në një video të postuar nga ambasada amerikane, ajo ka rrëfyer për pengesat dhe paragjykimet që ka hasur. Unë paragjykova për vendimin që mora të ndjek karrierën e gjyqtares në të njëjtën kohë që isha nën e dy fëmijëve, 6 dhe 7 vjeç e gjys. Vështirësia e dytë të luftoja me paragjykimin se një grua gjyqtare nuk do të ishte aftë dhe e fortë aq sa duhet të gjykonte çështje penale. Për këtë ju desh të përballet me kërcënime të mëdha nga krimi organizuar. Në një karrierë të gjatë si gjyqtare, pas një kompromis me padrejtësinë dhe të palishmen, kam hasur si trysni ashtu edhe kërcënime. Pjesë e kërcënimeve të krimit organizuar ka qenë edhe familja ime. Bashkëshorti ishte ai që e përjetoi drejt për drejt këtë kërcënim. Në vitin 2019, bashkëshorti gjyqtares Dolani u kërcënua me jetë teksa ajo ishte pjesë e trupës gjykuese që do të dënonte Emiliano Shullazin e grupin e tij. Kur po dilte nga një lokal, ati i vendosën pistoletën në gojë, duke i kujtuar që kishte edhe dy fëmijë. Pati shumë shqetësime, por asnjëherë nuk u bë shqetësim për mua. Gjithmonë më thoshte, ke marrë për si për të jesh gjyqtare. Bëje detyrën tënde sa më mirë. Nuk e bën vetëm për fëmijët e tu, e bën për fëmijët e të gjithëve. Gjyqtarja Dolani e mbyll video mesazhin e saj me një apel për të gjitha gratë e vajzat që të mos nënvlerësojnë potencialin që kanë dhe të ndjekin ëndrat e tyre. Për të parë pareshtur se ligji është i barabartë për të gjithë.
Gjykata e posaçme ka urdhëruar SPAK që të nisë hetimet për ish kryetarin e bashkisë së Kavajës Elvis Roshi dhe 10 zyrtar të tjerë. Kallëzimi është dorëzuar në 2015-ën në prokurorinë e Durrësit nga kontrolli i lartë i shtetit. Ata akuzohen se i kanë shkaktuar shtetit një dëm ekonomik prej 33 milion lekësh apo 230 mijë eurosh. Sipas KLSH-s, Roshi, dy drejtorë të bashkisë, dy ish drejtorë, tre përgjegjës sektori dhe tre punonjës të tjerë të këtij institucioni kanë bërë shkelje të shumta dhe kanë kryer veprime në kundërshtim me dispozitat ligjore në fushën e urbanistikës. Nga auditimi i KLSH-s janë konstatuar njësër pa rregullsisht dhe shkeljesh të dispozitave ligjore dhe nën ligjore në fushën e urbanistikës dhe prokurimeve të fondeve publike. Kjo çështje është pushuar nga Prokuroria e Durrësit, por tashmë GKKO ka urdhëruar rihapjen e saj. Pesë të rinjt që u kapën duke transportuar armë nga Shkodra në Tiranë do të qëndrojnë në burg deri në përfundim të hetimeve. Ata dolën këtë të enjte para gjykatës të Tiranës ku ju njoftua masa e sigurisë arrest në burg. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg 5 të rinjtë akuzuar për trafik armësh. Denisa Halilaj, Denis Hasaj, Marian Hasaj, Redinika dhe Sabian Hasaj u arrestuan para disa ditësh. Ata po udhtonin me dy makina nga Shkodra drejt Tiranës, ku në njërin prej tyre kishin 4 Kalashnikov, 5 pushkë dhe armatime të ndryshme. Dy shoca armët do të shiteshin grupeve kriminale në Tiranë. Grupi hetimor është duke këshyrur në mënyrë të detajuar celularet e tyre për të zbardhur prova të tjera për veprimtarinë kriminale. Armët e sekuestruara rezultojnë të jenë të vitit 1997 të magazinuara që në atë kohë, por janë aktive dhe në përdorim. Të rinjt kanë mohuar gjithashtu të tregojnë edhe kujt kanë marrë këto armë dhe kujt i përkasin. Vajza e grupit Denisa Halilaj ka qenë më parë efektive e policisë së burgjeve. 22 vjeçaria ka deklaruar se nuk kishte dijenë për armët. Ajo u ka treguar hetuesve se grupi djemve i kishin thënë se do të shkonin në Tiranë për të shoqëruar disa persona dhe nuk i është thënë se do të shisnin arsenal armësh. Gjithsesi, gjykata nuk është bindur nga ky version i saj, duke e lënë edhe atë në qeli ashtu si katër djemt. Katër të rinjtë që dhunuan me mjete të forta një 30 vjeçar pas një konflikti janë lënë të lirë nga gjykata e Korçës. Trupa gjykuese ka caktuar masën e sigurisë detyrim paraqitje për Spartak Selimin, Kristi Selimin, Marcel Xhakullarin dhe Erion Gurën. Ka qenë prokuroria e Korçës ajo që ndryshoi kualifikimin ligjor të veprës penale të formuluar nga policia nga tentativë vrasje në plagosit të lehtë me dashje, çfarë u siguroi të rinjve lirin. Katër të rinjt rrahën me mjete të forta 30 vjeçari Ramadan Hasani një javë më parë në ambientet e një lavazhi në periferi të Korçës. Ata qëndruan të fshehur për disa ditë dhe të dielën u dorëzuan në komisariatin e qytetit. Policia del në terren për të parandaluar mbjelljen e kanabisit. Me nisjen e sezonit të kultivimit, policia ka angazhuar në të gjithë vendin policët dhe mjetet logjistike kundër këtij fenomeni. Në prag të nisjes së sezonit të kultivimit të kanabisit, policia e shtetit ka hartuar një plan operacional me qëllim parandalimin e këtij fenomeni. Kontrollet janë urdhëruar të kryhen në ambiente të mbyllura dhe të hapura, konkretisht në sera, magazina dhe objekte, ish objekte ushtarake, banesa të braktisura, stane apo dhe stalla bagëtish. Një prej udhëzimeve është dhe kontrolli i të gjitha vendeve të cilësuara me risk apo vendet ku vitet e kaluara është tentuar të kultivohet kanabis, si do të bashkëpunohet me OSHE-n apo drejtorit e ujësielës kanalizime. Për realizimin e planit operacional në rang kombëtar janë të angazhuar të kryen veprime mbi 1800 efektiv policie të drejtorive vendore dhe të kufirit të ndarë në rreth 400 grupe kontrolli. Në dispozicion të tyre janë vënë kamera, dylbi, dron, rreth 300 automjete policie si dhe mjete lundruese. Pjesë e planit operacional kundër kultivimit të kanabisit pritet të bëhet edhe Guardia di Finanza, ashtu si vitet e shkuara do të ketë një monitorim ajror të gjithë territorit të Republikës së Shqipërisë. Vëzhgimi nga ajri i policisë italiane është planifikuar të nisë në muajin maj. Një prej porosive me rëndësi është zbulimi i vendeve ku mbillen farat në kubik.
Në fshatin Luarz në Velipoj, të njëjtën u sekuestruan mbi 37.000 kubik me fara dhe fidan kanabisi. Policia e Shkodrës sekuestroi një automjet dhe një traktor si dhe sende që i shërbenin kësaj veprimtarie kriminale. Përgjigjes për kubiket dhe farat e kanabisit dyshohen dy persona, njëri prej të cilëve ra në pranga, ndërsa tjetri u shpall në kërkim. Ministri i Brendshëm Tauland Balla teksa përgëzoi policinë e Shkodrës i kërkoi uniformave blu të intensifikojnë veprimet parandaluese që në momentet e para të tentativave për kultivim të bimeve narkotike. Bien me 18% kuotat e specializimeve në mjekësi universiteti. Për këtë vit, akademik ka miratuar 270 kuota. Në ulje janë edhe kuotat e mbuluara nga Ministria e Shëndetësisë me 27% në krahasim me vitin e kaluar. Universiteti i mjekësisë ka reduktuar me rreth 20% kuotat e specializimeve në fushën e mjekësisë. Por rënjen më të ndjeshme të kuotave e kanë ato që janë të mbuluara nga Ministria e Shëndetësisë, e cila këtë vit nga 140 kuota që kishte vitin e kaluar, këtë vit ka kërkuar vetëm 100 kuota. Senati Akademik i Universitetit të Mjekësisë ka miratuar në total 272 kuota për specializime të afatgjata në fushën e mjekësisë, duke psuar një ulje me 18% në krahasim me vitin e shkuar, që ishin 330 kuota pranimi. Për uljen më të ndjeshme të pranimeve kanë kuotat e mbuluara nga Ministria e Shëndetësisë, e cila këtë vit ka kërkuar vetëm 102 specializant, duke reduktuar me 27% kuotat e pranimit në krahasim me vitin e shkuar. Ky reduktim i kuotave tregon se shërbimi shëndetësor publik nuk ka nevojë për më shumë mjek specialist, ndërkohë që vetëm pak muaj më parë qeveria miratoi një ligj për të kushtëzuar qëndrimin e detyrueshëm të studentëve të mjekësisë në vend për shkak të mungesës së bluzave të bardha. Kandidatët që garojnë për kuotat e mbuluara të specializimeve nga shteti bëjnë kontratë me ministrit përkatëse, dhe studimet u paguhen nga ministrit me kushtin që pas specializimeve të punojnë 3 vite ku ka nevojë ministria. Sipas vendimit të Senatit Akademik, nga 37 fusha specializimi, numri më të lartë të kuotave kanë specializimet në mjekësi familje me 30 kuota, më pas vijon mjekësi urgjencës si dhe anestezi reanimacion me nga 20 kuota secila. Nevojën më të madhe për mjek specialist në sektorin publik, Ministria e Shëndetësisë e ka pikërisht për këto specializime: mjekësi familje, mjekësi urgjencë dhe anestezi reanimator, të cilat përbëjnë mbi 60% të kuotave të mbuluara. Ndërkohë që fushat e tjera të specializimeve që kanë më shumë vende janë kirurgji e përgjithshme dhe pediatri me nga 16 kuota secila, më pas janë fushat kardiologji dhe obstetri ginekologji me nga 10 kuota, ndërsa të gjitha fushat e tjera kanë vetëm nga 5 kuota pranimi, dhe shumica e tyre janë kuota të pambuluara. Vlerësimi i kandidatëve do bëhet me sistemin e 1000 pikëve, nga ku 30% të pikëve fiton nga nota mesatare dhe 70% të pikëve i marrin nga testi informatizuar. Kryebashkiaku Erjon Velia ka inspektuar rrugën e rekonstruktuar që i shërben Lundrës, Farkës së vogël dhe Farkës së madhe. Kreu i Bashkisë Tiranë theksoi se gjatë pranverës fokusi do të jetë tek përmirësimi i infrastrukturës në zonat rurale. Ka përfunduar rekonstruksioni plot i rrugës së Agallarëve në Farkë, e cila i shërben tre fshatrave të Lundrës, Farkës së vogël dhe Farkës së madhe. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Velia i tha se segmenti i ri krijon një lidhje të komunitetit me zonat përreth. Një rrugë që ka qenë një kërkesë komunitetit për 30 vitesh. Edhe fillimisht duhet të kërkojë një ndjesë. Ka qenë një rrugë që ne kemi planifikuar që në vitin 2019, pastaj ndodhi tërmeti, u desh të rialokonin disa fonde për të bërë ball asaj sfide dhe ndërkohë e planifikuam sërish, pastaj ndodhi pandemia, kështu që e treta e vërteta. Tani mund të them që kemi ardhur me kokën lart. Velia nënvizoi se gjatë pranverës fokusi do të jetë te përmirësimi i infrastrukturës në zonat rurale. Sigurisht që në këtë periudhë pranverës jemi fokusuar tek periferia. Zakonisht në Tiranën qendror ne fokusohemi gjatë kohës verës ku qyteti është zbrazur, duke qenë se shumë qytetarë shkojnë për pushimet e verës dhe ne kemi mundësi pastaj të fokusohemi edhe në Tiranën urbane, po në Tiranën rurale punohet më kollaj gjatë pranverës. Paralelisht, Bashkia e Tiranës po vjen me investimet edhe në shumë zona të tjera të kryeqytetit për përmirësimin e infrastrukturës. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Gent Sejko, priti në një takim homologun kroat Boris Vujčić, ku diskutuan
për zhvillimin e më të ishëm të marrëdhënieve dypalëshe. Gjatë fjalës së tij, guvernatori Sejku shprehu besimin se potenciali mbi mundësitë e bashkëpunimit ekonomik dhe teknik mes dy vendeve mund të zhvillohet më tej. Gjithashtu Sejku theksoi se Kroacia mund të shërbejë si udhërrëfyes në procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Guvernatori Sejku shpreh se pavarësisht situatave sfiduese, ekonomia shqiptare ka vijuar të rritet dhe të shënojë progres në thuajse të gjithë treguesit e stabilitetit ekonomik dhe financiar. Dy guvernatorët nënvizuan se pjesa më e madhe e vendeve në rajon, përfshirë Shqipërinë, janë të lidhura ekonomikisht me eurozonën dhe financiarisht janë të ekspozuara ndaj saj. Pas një viti të suksesshëm në turizëm, në Lezhë kanë nisur përgatitjet për sezonin e ardhshëm, veçanërisht në Shëngjin dhe Tale. Gjatë një takimi me bizneset, kryebashkiaku i Lezhës, Pieri Ndreu, shpreh se duhet të ketë bashkëpunim të gjithë aktorëve për të kontribuar sa më mirë në këtë sektor të rëndësishëm. Në zonën turistike të Shëngjinit pritet të realizohen një sër investimesh në rrjetin elektrik, si dhe do të nisë ndërtimi rrugës së hidrovorit, e cila do të ndihmojë në çlirimin e trafikut. Këto investime u bën publike nga kryebashkiaku i Lezhës Pieri Ndreu, i cili zhvilloi një takim me turoperatorët dhe përfaqësues të biznesit gjatë përgatitjeve për sezonin turistik. Do ketë ndërhyrje në sistemin energjetik që do bëhet më një herë, do kalohet nga 10-20. Kilovolt, pra do ketë një forcim të ndjeshëm që nuk do ketë më problematik. Dhe do bëhet para sezonit. Besoj se javën tjetër ose më në 10 ditë fillon rruga nga Kunja në hidrovor. Ne do t'i japim verës drejtim dalës. Ndreu tha se një pjesë e konsiderueshme e bizneseve që operojnë në sektorin e turizmit në bregdetin e Lezhës janë debitor të taksave ndaj bashkisë Lezhë dhe nëse nuk do të shlyen këto detyrime, nuk do të jepen lejet për stacionet e plazhit. Ka kompani të rëndësishme në menaxhimin e plazhit që janë debitor në taksa. Nëse nuk do të shlyhen detyrimet që janë në bashki në formën e taksave, ne do të operojmë pa diskutim me mos lëshimin e lejeve të stacionet të plazhit. Vitet e fundit, numri vizitorve në bregdetin e Shëngjinit dhe të Tales në Lezhë po vjen gjithnjë në rritje fal kushteve të mira, përmirësimit të infrastrukturës dhe plazheve të bukura. Në vitin 2024, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut parashikohet që ta kalojnë Serbinë për shpenzime ushtarake duke arritur edhe objektivin e vënë nga NATO për 2% të prodhimit të brendshëm bruto, ndërkohë Malizi dhe Bosnia dhe Hercegovina janë prapa pjesës tjetër të rajonit. Në Ballkanin Perëndimor, si shtet antar i NATO-s nuk e ka arritur ende objektivin për shpenzime prej 2% të prodhimit të brendshëm bruto. Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria parashikohet ta bëjnë këtë në vitin 2024. Serbia, që deklarohet si shtet neutral ndaj Aleancës Veriatlantike, është shteti kryesor në rajon për sa i përket shpenzimeve të mbrojtjes, të cilat arritën në 2% të prodhimit të saj të brendshëm në vitin 2023, e ndjekur nga Maqedonia e Veriut me 1.7% dhe Shqipëria me 1.6%. Ndërkohë Malizi dhe Bosnia e Hercegovina janë prapa pjesës tjetër të rajonit, përkatësisht me vetëm 1% dhe 0.7% shpenzime të parashikuara për mbrojtjen. Rritja e shpenzimeve ushtarake në Shqipëri dhe Maqedoninë e Veriut është e krahasueshme me tendencat në vendet e tjera anëtare të NATO-s. Këto shtete kanë miratuar një vendim 10 vite më parë për të rritur shpenzimet e mbrojtjes me 2% të prodhimit të brendshëm bruto. Deri në fund të vitit 2024, sekretari i përgjithshëm i Aleancës Jens Stoltenberg pret që 18 shtete anëtare të NATO-s të shpenzojnë 2% të prodhimit të brendshëm bruto. Ish presidenti amerikan Donald Trump ka kërcënuar sërish shtetet anëtare të NATO-s se do të ndjek një linjë të ashpër ndaj tyre nëse nuk paguajnë plotësisht detyrimet financiare ndaj aleancës, me komentet e tij se nuk do të mbronte shtetet e NATO-s nëse sulmohen nga Rusia, sepse nuk i kanë përmbushur detyrimet e tyre për shpenzime ushtarake. Trump ka vënë në dyshim detyrimin e aleancës për t'i ofruar ndihmë çdo shteti anëtar në rast të rrezikut sulmi, siç e parashikon Neni 5 i Traktatit Themelor të Aleancës.
Kryeministri i Kurti nuk të rriqet nga pozicionimi i tij për ndalimin e përdorimit të dinarit serb. Ai ka deklaruar se vendimin për çështjen e euros si vetmja monedhë për pagesa në Kosovë e ka marrë Banka Qendrore, ndaj qeveria do ta mbështesë. Kosova nuk do të bëjë lëshime për dinarin serb, tha kreu i qeverisë kosovare Albin Kurti pas dështimit të diskutimeve në Bruxelles. Ne nuk jemi kundër që qytetarët serb të marrin ndihmë nga Serbia, por ato, ka thënë kryeministri, duhet të jenë në euro. Për kundër paralajmërimeve apokaliptike nga Beogradi, praktikisht nuk ka incidente në teren. Edhe në Leposavec, Zveçan, Zubin Potok e në Verit Mitrovicës, në për lokalit të ndryshme paguhet me euro, por gjithashtu edhe të mos harrojmë se janë mbi 33.000 gjerëllogari, ku serbët i marrin ndihmat e tyre në valutën euro që u ajep qeveria Republikës Kosovës. Ne nuk jemi për të andalur ndihmat që vinë edhe nga Serbia, por nëse ato dërgohen në dinar, duhet të bëhen euro në Kosovë. Kryeministri kosovar ishte besim plot se në muajin maj Kosova do të antarsohet me të drejta të plota në Këshillin e Evropës. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, e ka konsideruar si merit të aleatëve antarësimin në Këshillin e Evropës dhe jo të Albin Kurtit. Haradina tha se qeveria Kurti duhet të shkarkohet me emocion dhe vendi të shkojë në zgjedhje të parakohshme parlamentare. Ish kryeministri Ramush Haradinaj ka deklaruar se Albin Kurti nuk pati asnjë merit në dhënien e rekomandimit nga Këshilli i Evropës që Kosova të bëhet antare kësaj organizate. E mënyra se si i është kërku Kosovës pra të merë obligime shtes, është ndryshe nga praktika të më hershme. Për fat keq, ne, këtë mënyrë të marrës obligime që tani e kemi marrë, sikur se ta kishim marrë në kohë, me siguri se tani do të numërojshim më shumë rezultate. Pra edhe antarësimi NATO dhe kandidaturën për BE, me ndaj për kunder pengeshav që qeveria dhe kryeministri Kurti ua kanë zirë aleatëve, ata prapë që prapë arritë të rezultat për këtë sukses për Kosovën. Ashtë këtë që është punë e tyre. Haradina i ka deklaruar se tashmë është koha për të paraqitur në parlament mocionin për shkarkimin e qeverisë Kurti. E ne s'paj du të definuim mënyrën si shkojmë zgjedhje. Pra është data pason pas procesit. E cili proces në qënë zgjedhje ka rëndësi, du të në shkarku qeveria Kurti. Pra, para se të flasim për datë, du të flasim për mënyrën, si shkojnë në zi. Ne kemi një mocion për shkarkim të qeverisë. Pra, kështu është rada e punëve. Nëse shkojnë drejt në shpërbërje të kuvendit që kërkon 2/3, është kryesisht agjenda e Kurtit kjo, që i bjen PDK, po ja plotësojnë kërkesën Kurtit, ose kanë koalicion me Kurtin për mënyrën si me ecë për para dhe zgjedhjeve. Kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës ka thënë se Kosova duhet të jetë vigjilente dhe e bashkuar me aleatët e saj për të përballuar kërcënimet e mundshme në veri të vendit. Në Sofje, ka rënë sërish qeveria ndaj Bullgaria po shkon drejt zgjedhjeve të gjashta parlamentare brenda 3 vjetësh, nuk dihet nëse qeveria e Bullgarisë do të shtojë kushte shtesë ndaj Shkupit. Maqedonia e Veriut do të mbetet peng i Bullgarisë në një kohë të pacaktuar për mbajtjen e konferencës së dytë me Bashkimin Evropian për hapjen e negociatave, pasi në Sofje ka rënë sërish qeveria. Bashkimi Evropian tashmë duhet të vendosë nëse Shqipëria do të ecë vetëm në rrugën e negociatave, nëse asaj hiqet vetoja greke. Për Maqedonë si çështja e negociatave komplikohet, pasi më 24 prill ata votojnë zgjedhjen e presidentit të ri, ndërsa më 8 maj ata votojnë në zgjedhjet parlamentare. Kushti kryesor nga Sofia mbetet përfshirja e bullgarëve si komb shtet formues të kushtetut, gjë që nuk është realizuar ende nga politika maqedonase. Në kushtet kur Bullgaria po përgatitet edhe për një palë zgjedhje të përgjithshme, të gjashta që nga muaji prill i vitit 2021, nuk dihet nëse qeveria e re do të paraqesë kushte shtesë për Shkupin. Në rast se Shqipëria do të gjejë një marrëveshje me Greqinë, atëherë vendi ynë do të avancojë i vetëm drejt antarësimit të Bashkimit Evropian, pasi të dyja shtetet janë konsideruar në çift nga Brukseli, duke mbajtur kështu peng njëra tjetrën vitet e fundit. Presidenti bullgar Rumen Radev duhet të caktojë një qeveri në detyrë dhe datën e zgjedhjeve të reja, të cilat duhet të mbahen brenda 2 muajve. Bullgaria do të votojë për zgjedhjet e Parlamentit Evropian më 9 qershor dhe ndoshta dy palë zgjedhësh mund të mbahen brenda kësaj dite. Ky shtet është i mbërthyer nga paqëndrueshmëria politike që nga protestat e mëdha kundër korrupsionit që u mbajtën në vitin 2020.
Gjende në trupat e dy punëtorve nga gjashtë që janë zhdukur pas rrëzimit të urës në Baltimore, vjojnë kërkimet për katër të tjerët, autoritetet amerikane po jetojnë për shkaqjet që sollën këtë aksident të rënd. Trupat e dy punëtorve të cilët merreshin me mirëmbajtjen e urës Francis Scott Key në Baltimore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës janë nxjerrë nga uji. Kërkimi vazhdon për katër të tjerë, të cilët supozohen të vdekur. Ata janë një 35 vjeçar me origjinë nga Meksika dhe një 36 vjeçar me origjinë nga Guatemala. Edhe punëtorët e tjerë të zhdukur janë me origjinë nga Amerika Latine. Ekipet e kërkim shpëtimit kaluan orë të tëra duke kërkuar në ujërat e lumit Patapsco për 6 punëtorë të ndërtimit, të cilët humbën jetën kur ania u përplas në ujë. Operacioni ka qenë sfidues dhe roja bregdetare e SBA-s ka ndërprerë kërkimi për shkak të temperaturave të ulta të ujit. Zhytësit kanë notuar në ujërat e ftohta me mbeturina metalike nga ura që ra në lum. Vetania ka mbi 1.5 milion litra naftë dhe vaj lubrifikues që janë shpërndarë në ujë. Rreth 4.700 kontejner mallrash ishin gjithashtu në bordin e anijes, duke përfshirë 56 që përmbanin materiale të rrezikshme. Autoritetet federale tani më po hetojnë se çfarë shkoi keq në bordin e anijes së mallrave dali. Zyrtarët shpresojnë që një regjistruesi të dhënave që ata morën nga ania do të japë më shumë informacion. Sal Merculiano, një marinar dhe ekspert dëtar në Universitetin Campbell, thotë se fokusi është tek problemet në anije 100.000 tonshe, përpara se të nisi të martën mëngjes të godiste urën. So dock workers were reporting that there were power outages. Pra, punonjësit e portit raportonin se kishte ndërprerje të energjisë në anije gjatë operacioneve të ngarkesave. Dhe pyetja bëhet, cili është shkaku themelor i kësaj? A ishte diçka që e dinit më përpara? A ishte korrigjuar? Por ju e dini, ky është një tregues i problemeve me anijen. Dhe kjo duhet të ishte komunikuar kapitenit të anijes, i cili në fund të fundit është përgjegjës për lundrimin e sigurt të anijes. Pra, kjo përgjegjësi bie mbi kapitenin. Ndoshta duhet të inspektojmë më shpesh, më thellësisht, por nëse nuk keni njerëz, nuk keni burime, nuk keni kohë, atëherë kjo ngjarje do të kalojë si aksidentale. Responsible for the safe navigation of the vessel. Dalë me flamurin e Singaporit, një anije me kontejner me gjithësi sa 3 fusha futbolli kishte raportuar avarinë motor pak para përplasjes, duke u thënë autoriteteve se nuk ishte kohë të mjaftueshme për t'u ndalur. Kjo tragjedi, sipas ekspertëve, duhet të nxjerrë inspektime më të shpeshta të anijeve gjithnjë më masive që dërgojnë mallra në mbar botën. Zyrtarët thonë se shembja e urës në një port kyç mund të përbëjë një rrezik për zinxhirët global të furnizimit dhe ekonominë amerikane, ku rreth 8000 vende pune mund të preken. Dhe në vijim, efektet negative të shembjes së urës do të përkthehen në një krizë globale, ku humbjet në ditë do të jenë rreth 15 milion dollar, derisa porti të rihapet. Ka arritur në 140 numri të vdekurve nga sulmi terrorist në Moskë, bilanci i viktimave mund të rritet pasi 100 persona rezultojnë ende të zhdukur. Bilanci përfundimtar i të vdekurve nga sulmi terrorist në sallën e koncerteve në Moskë ka arritur në 140, ndërsa rreth 100 persona të tjerë rezultojnë të zhdukur. Komiteti Hetimor tha në një deklaratë se deri më tani janë identifikuar 84 trupa, 4 nga 76 persona që gjenden në spital janë në gjendje kritike. Ministria e Mbrojtjes Civile, Emergjencave dhe Fatkeqësive në Rusi përfundoi pastrimin e rënojave në sallën e koncerteve, teksa u raportua se kërkimet për trupa të tjerë kanë përfunduar. Shumë prej viktimave besohet se kanë vdekur si pasojë asfiksimit, pasi terroristët i vunë flakë ndërtesës, gjë që shkaktoi edhe shembjen e çatis. Zjarri dhe shembja e çatis bëri që disa persona të karbonizoheshin. Pas sulmit, disa rusë përpoqën të gjurmonin të afërmit të zhdukur përmes medjave sociale. Gjatë kësaj jave, disa punëtorë të kompleksit ku ndodhi sulmi me origjinë nga Uzbekistani dhe Tadjikistani u morën në pyetje nga autoritetet në Moskë. Policia e Tadjikistanit gjithashtu ka marrë në pyetje familjarët e 4 personave që akuzohen se kanë kryer sulmin. Uzbekistani ka këshilluar qytetarët e tij në Rusi që të respektojnë masat e shtuara të sigurisë dhe të mbajnë me vete dokumentet e identifikimit dhe leje të punës. Në fillim të kësaj jave, zyrtarët e lartë rusë të afërt me Vladimir Putin dhanë indikacionet se pas sulmi që ndron Ukraina dhe perëndimi po parë dhën prova. Drejtori i Shërbimit Federal të Sigurisë Aleksandr Bortnikov u shpreh se aksioni u përgatit nga vetë radikalet islamik dhe u lehtësua nga shërbime speciale perëndimore dhe pretendoi se Kievi kishte ndihmuar që të hapte terrenin që militantët të arratiseshin. Ndërkaq edhe shefi inteligjencës së Ukrainës, Kyrilo Budanov, ka bërë të ditur se Rusia e dinte paraprakisht për përgatitjen e një operacioni terrorist në territorin e saj dhe kishte marrë paralajmërime jo vetëm nga SBA-ja, por edhe nga shërbime të tjera të inteligjencës. Gjatë një vizite në një bazë ushtarake, presidenti rus Vladimir Putin deklaroi se Rusia nuk do të sulmojë vendet e NATO-s, por ai theksoi se nëse Perëndimi furnizon me avion
luftarak F-16 Ukrainën, ato do të rrëzohen nga forcat ruse. Rusia ka deklaruar se nuk do të sulmoj Polonin, shtetet e Baltikut apo Republikën Çeke, por nëse Perëndimi furnizon me avion luftarak F-16 Ukrainën, ato do të rrëzohen nga forcat ruse. Së pari, nëse ata furnizojnë me avion F-16, kjo nuk do të ndryshojë situatën në fushën e betejës, dhe ne do të shkatrojmë avionët sigurisht. Nëse ata përdoren nga aerodromi në vendet e treta, do të bëjnë objektiva legjitime për ne, kudo që mund të ndodhen. Duke folur në një bazë ushtarake me pilotët e forcave ajrore ruse, Putin nuk e sqaroi termin kudo ku ndodhen, por kjo le të kuptohet se ato mund të goditen nga rusët dhe në hapësirat e vendeve të NATO-s fqinje me Ukrainën, çka mund të përbënte shkak për zërimin e luftës, ashtu siç kanë paralajmëruar shumë zyrtar perëndimor. Mundësia që ne të sulmojmë si Polonin apo shtetet baltike është absurde. Me këto deklarata po tremin edhe çekët. Deklarata e Putinit vjen pas komenteve të bëra më herët nga ministri i jashtëm Ukrainës Dimitri Kuleba se avionët F-16 do të mbërrijnë në Ukrainë në muajt e ardhshëm. Belgjika, Danimarka, Norvegjia dhe Holanda janë ndër vendet që janë zotuar të dhurojnë F-16, për të cilët Ukraina ka muaj që i kërkon. Një koalicion vendesh ka premtuar gjithashtu të ndihmojë në trajnimin e pilotëve ukrainës që të përdorin avion F-16. Nga ana tjetër, vende si Franca nuk e kanë përjashtuar mundësinë e dërgimit të trupave ushtarake në Ukrainë, duke thënë se nëse Rusia fiton luftën, nuk do të mjaftohet me kaq, por do të vazhdojë edhe në Europë. Të dielën, miliona votues në Turqi do të tregojnë qendrave të votimit për të zgjedhur kryetaret në zgjedhjet lokale. Opozita turke po përgatitet të mund sërish Erdogan në Stambol me synimin për t'i dhënë fund pushtetit të tij shumë vjeçar të presidentit. Opozita turke e drejtuar nga krye bashkiaku i Stambolit Ekrem Imamoglu synon t'i japë një goditje presidentit turk Recep Tayyip Erdogan në zgjedhjet lokale të së dielës. Votimet mbarkombëtare më 31 mars mund të përforcojnë kontrollin e presidentit Erdogan pas dy dekadash drejtimin e Turqisë ose të sinjalizojnë ndryshim në peizazhin thellësisht të ndarë politik. Me një ndikim të veçantë është vota e kurdëve, pasi mund të jetë vendimtare për garën për kryetar. Shpresat e opozitës për transformim u ushqyen nga rezultatet e zgjedhjeve lokale në vitin 2019, kur ata mundën partinë e Erdogan në dy qytetet kryesore, Stamboll dhe Ankara. Analistët e shohin votimet e së dielës si një matës mbarkombëtar të mbështetjes së Erdoganit në qëndrueshmërisë së opozitës. Një garë e ngushtë pritet në qytetin që është shtëpia e më shumë se 16 milion banorëve. Në vitin 2019, kur Erdogan dhe partia e tij humbën Stambollin, ishte një goditje e madhe dhe ishte një tronditje për reputacionin e tij, që deri atëherë ishte i pamposhtur, i pathyeshëm. Pra, nëse ai do të ketë sukses të kthejë Stambollin, kjo do të thotë se ai do të jetë në gjendje të zgjerë pushtetin e tij. Sondazhet tregojnë Imamoglu dhe kandidatin Murat Kurum në një garë të ngushtë në Stamboll. Megjithatë, një fitore Imamoglu do të rigjallëronte opozitën. Këtë herë, ai po garon në zgjedhje lokale pa mbështetjen e partisë kryesore pro-kurde të Turqisë. Sipas mediave ndërkombëtare, nëse Erdogan sërish do të marrë Stambollin, do të jetë në gjendje të zgjerojë pushtetin e tij në administratat lokale, si dhe mund të kërkojë ndryshim në kushtetutë për t'i mundësuar atij të qëndrojë përsëri si president deri në vitin 2028. Partia Erdogan është dëmtuar nga një rritje e mbështetjes për Partinë Islamike të Mirëqenies së Re për shkak të qëndrimit të saj të ashpër kundër Izraelit lidhur me konfliktin e Gazës. Retorika e Erdoganit kundër Izraelit ka qenë e ashpër, por Ankaraja ka mbajtur lidhje tregtare me Tel Avivin, duke të rrejgjur kritika nga kjo parti islamike, e cila ka ndikuar në zemërimin e turqëve që duan që qeveria të jetë më aktive në mbështetjen e palestinezve. Anglia dhe Franca konsiderohen favorit për të fituar kampionatin evropian të këtij viti, më pak të kuotuar se ta gjenden Gjermania dhe Spanja. Me kompletimin e grupeve të Euro 2024 kanë nisur parashikimet për fituesin e turneut. Pasi arriti deri në finalen e madhe të edicionit të shkuar, Anglia konsiderohet si favorit i madh për të ngritur lart trofeun. Treluanët do të provojnë që të jenë kompetitiv falje dhe pjekurisë sulmuesit kryesor Harry Kane. Shanset e triumfit në Euro 2024 të bomberit të Bayern Munich me shok luhaten rreth 22% të shanseve. Anglia nuk duhet ta ketë problem të kalojë edhe grupin me Serbinë, Slovenin dhe Danimarkën. Kandidat tjetër i madh për fitore janë nën kampionët e botës, Franca. Gjelat janë në një grup me Holandën, Polonin dhe Austrinë, gjithsesi besimi për të shpallur kampion i Europës është 22%.
Më pas, gjende Gjermania, mikpritëse e turneut. Fitoria pikërisht ndaj Francës dhe Holandës ka shtuar besimin e tifozve të kjo kombëtare. Suksesi i skuadrës së Nagelsmann konsiderohet me rreth 14%, teksa nuk do të ishte problem kalimi për tek grupit me rivalet si Skocia, Hungaria dhe Zvicra. Spanja, rivalja e Shqipërisë në fazën e grupeve, gjendet vetëm me 4 ta në këtë renditje, me kompani që e vlerësojnë fitoren e Iberikëve me 13%. Në letër, Shqipëria nuk gjendet në mesin e kombëtarëve pretendente për të fituar trofeun. Gjithsesi, fusha e blerët shpresojmë që të tregojë të kundërtën. Kushezind janë më pak të kuotuar për të fituar Europianin mes 24 kombëtarëve pjesëmarrëse. Simone Inzaghi dhe Inter do të jenë një binom që do të zgjasin të paktën deri në vitin 2027. Tekniku italian pritet të rinovojë kontratën e re përpara fundit të sezonit. Simone Inzaghi po shkon drejt një rinovimi të tretë të kontratës me Interin. Edhe pse në tre vite si zikalter, italiani ka arritur të fitojë zemrat e drejtuesve me performancën e skuadrës në fush. Por rinovimi që sipas mediave do të vijë para fundit të sezonit është më i rëndësishmi pasi mbërrin pasyllit të dytë në fanellën e Interit. Këto të fundit e kanë kuptuar rëndësinë e trajnerit, edhe pse një vit më parë përmendeshin emrat e zëvendësuesve të mundshëm. Finalja e Champions League shkruajti çdo spekulim për trajnerin e ri të zikalterve. Duke u referuar mediave italiane, Inzaghi do të nënshkruaj kontratën para se ndonjë klub tjetër ta tundonte. Kontrata aktuale skadon në vitin 2025, kësaj radhe synohet të zgjatet edhe për 2 vite, pra deri në vitin 2027. Tre sezonet e tjera të plota, të cilat tregojnë se sa besim ka klubi Interit tek trajneri i tij. Flitet edhe për një rritje të pagës me shifrën aktuale 5.5 në vit, e rritur me rreth 1 milion në kontratën e re. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare.